Në një si përfaqe për 6.000 metra shkatror në vëndin e njohur si Namazgjaja e Tiranës po ndërtojt Gjamija e Re me kupollën e lartë 35 metra dhe 4 minaret, lartësia e të cilave shkon deri në 50 metra. Gjamia e re do të jetë një kompleks multifunksional që do të ashëndroj në në një zonë sociale për të gjithë banorët e krye qytetit. Në gjami mund të falen një kosish në 5.000 besimtar. Në kratë të gjamis do të ngrijet edhe godin e re komunitetit musliman të Shqipëris. Arkitektura nga nga funksionale i përgjigjit mësë miri kriterive dhe kërkesave të kohës. E veçanda këti objekti është se të gjitha funksionet do të jenë të hapura për publikun, Sala e konferencave do të jetë me kapacitet rreth 400 vende dhe do ta bëjë edhe më sociale këtë zonë. Në një sipërfaqe prej 200 metra katror do të shtrihet biblioteka. Gjithashtu, përfshihet edhe hapësira ku do të ndërtohet Muzeu i Parë Islam në Shqipëri. Nga ana tjetër do të ketë një numër të konsiderueshëm dyqanesh, ambiente shërbimi dhe argëtimi për fëmijë. Projekti i xhamisë Namazijas do të ketë elemente shqiptare të një stili klasik ndërsa selia e komunitetit musliman brenda namazjas do të jetë e stilit shqiptar. Ndërtimi i objektit është nisur duke u frymzuar nga shtëpitë e qytetit të Beratit. Kompleksi do të jetë i hapur për të gjithë vizitorët dhe mos përdorimi i mureve rrethuese do të jetë një karakteristik tjetër e xhamive shqiptare. Stili klasik i xhamis ka si frymzim kryesor xhamin blu që ndodhet në Stamboll, arkitekti i së cilës është Mehmet Sevdeqar Aga, lindur në Elbasan. A i ka qënë kreu i arkitekve të gjithë otomanve dhe vetë nëzënës i arkitek Sinanit. Projektuasit e gjamis janë duke ndërtuar në Japoni, Turqi dhe Gjermani dhe janë të famshëm në të gjithë botën ndërsa gjamia në fjalë do të jetë e stilit Balkanas. Gjamia e namazjas do të kete restorante ku do të shërbejë qaj dhe do të drekohet dhe ku qytetarë do të kenë mundësi që të parkojnë në ambientin në toksor, një planifikimi pari i këti loj në Shqipëri, Karakteristika këto që rrisin gjashmërin me gjamin blu të Stambolit.